Ej, Saddam Husseinin duhet ta thërrin Saddam Vrastar. Ej, mos na fut bela me arab. Nejse, tash, sa për t'ua ngroh atmosferen, ja shotat nga Fiks Fare. Ej, unë e kam gruan në shtëpi me fëmijë. Ky është ofendim për musafirët tanë musliman. Gjatë spektaklit u ngrit një erë e madhe e shkretëtirës. Për të ikur u strehova në një tendë aty afër. Dhe aty takova gruan me të bukur që kam pa ndonjëherë. Ndoshta ishte për gjithë atë whisky që kam pirë, apo për faktin që gratë arabe nuk të formatëshin, por sidoqoftë qe një natë e zjarrtë. Ah, sa vajti ora, duhet iki. Jo të rrish e të nxehemi. Jo tash s'kom kohë, duhet ta vras Saddam Husseinin. Jo, nuk mundesh ta vrasësh Saddam Husseinin, është një pjesë e rëndësishme e spektaklit tim. Ndal! Ah! Birra! E shpëtova spektaklin e ri të futbollit. Saddam Hussein në mesfushë, Ajatollah në sulm. Gol!